Kriteret e vendosura nga Bashkia e Cerrikut për një tender janë konsideruar të padrejta dhe diskriminuese nga një prej kompanive që ka shfaqur interes për pjesëmarrje në garë. Sipas dokumentave, tenderi bën fjalë për përmirësimin e banesave ekzistuese për komunitetet e varfra dhe të pafavorizuara me fond limit 23.4 milion lek. Bashkia e drejtuar nga Andis Salla është akuzuar nga kompania Bajrami N SHPK në Komisionin e Prokurimit Publik se ka vendosur kritere që nuk i shërbejnë qëllimit të kontratës por diskriminojnë pjesëmarrjen në garë. Subjekti në fjalë evidenton se është kërkuar një inxhinier gjeomatik që duhet të jetë i përfshirë në licencën e shoqërisë së ndërtimit me kontratë pune, por sipas ankimuesit në projekt nuk është parashikuar asnjë punim që e ka të nevojshëm një specialist të tillë. Një tjetër kërkesë e çuditshme sipas kompanisë Bajrami N SHPK është edhe fakti se Bashkia e Cerrikut nuk ka kërkuar licencë për punime topogjeodezike, por nga ana tjetër kërkon që operatori që do siguroj kontratën të ketë një inxhinier topografik. Ndërkohë që për kriterin për të pasur një fabrikë prodhimi të dyerve, dritareve dhe duraluminit e konsideron si një kërkesë që shkel ligjin e prokurimit publik dhe që diskriminon pjesëmarrësit në garë. Ankimuesi thekson se kriteret e kërkuara vështirësojnë përgatitjen e dokumentacionit nga operatorët ekonomik, pasi rrisin kostot dhe nuk kanë si qëllim për zgjedhjen e kompanisë më të kualifikuar, por sjellin kufizim jo të drejtë të konkurrencës. Do të jetë KPP që do të vendosë se kujt do jap të drejtë në lidhje me procedurën në fjalë.